Kreu i Partisë Bashkimin për të Drejtat e Njeriut, Vangel Dule, Alati, Berishës dhe Metës, ka folur për gazetarët nga gjykata e rrethit gjyqësor Vlor, ku kandidati i koalicionit Bashk fitojnë për Bashkinë e Himarës priti që të njëjtë me masën e sigurisë. Dule cilëse procesin gjyqësor ndaj Fredi Belerit një parodi, ndërsa theksoi se vendimi ka qenë i paralajmëruar. Qëllimi sipas tij është të rrëmbehet përfaqësimi politik i komunitetit të Bashkisë së Himarës. Po ashtu, Dule theksoi se nuk ka asnjë arsye politike apo juridike që Beleri dhe Pandeli Kokoveshi të vejojnë të qëndrojnë të ndaluar. E kërkon logjika nga çdo optik qoftë ajo që të lirohet me njëherë. Mund t'ju them nga ana ime se ishte një vendim i paralajmëruar dhe pasi u ekzekutua vendimi i paralajmëruar, atëherë u përpoqën që të krijojnë edhe kushte dhe fakte. Kemi një proces parodi, tha Dule. Ndërkohë, në gjykatën e Vlorës është paraqitur edhe ambasadorja greke në Shqipëri, Konstantina Kamisti, e cila ndodhet në sallë për të dëgjuar në person zhvillimet e seancës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka treguar për raportet me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Në një intervistë, Rama ka thënë se raportet me Kurtin janë shumë të mira. Duke përshkruar relacionin e tyre, kryeministri shqiptar ka thënë se Kurti është një person që ka shumë humor. Për hir të së vërtetës, raportet me Albinin në aspektin njerëzor, në aspektin shoqëror janë super. Kemi realisht raport shumë të mirë. Albini është një person që ka shumë humor dhe bëjmë shumë humor. Që kur kemi pasur probleme në raportin ton, nuk kam zbuluar humorin e Albinit, ka thënë Rama. Sipas tij, edhe në relacionin e punës raportet janë korrekte. Ndërsa në aspektin e punës punoj mirë, kemi goxha ndërveprim në ato programet tona të përbashkëta. Kur vjen puna te Serbia dhe marrëdhëniet me Serbinë, kemi pasur ato diferencat tona që e kuptojmë shumë mirë pozicionin e qeverisë së Kosovës dhe të Albinit. Ajo që ka qenë më pak e qartë ka qenë moskuptimi sipas meje i Albinit dhe i tyre për pozicionin e qeverisë tonë dhe timin, ka thënë Rama. Agjencia Statistikave të Kosovës është në fazën e përgatitjeve për projektin më të madh nacional, regjistrimin e popullsisë, kështu ka thënë ushtruesi i detyrës së kryeshefit të agjencisë, Ilir Berisha, po ai ka thënë se regjistrimi i popullsisë në pjesën veriore të Kosovës do të jetë sfidë për këtë agjenci. Kjo pas dorëheqjes së kryetarëve të këtyre katër komunave, duke bërë kështu që të pamundësohet që të krijohen komisionet komunale, të cilat sipas ligjit duhet të jenë aktive 6 muaj para regjistrimit. Sipas tij, tani pritet që të zbatohet ligji në mënyrë që të krijohen komisionet në këto katër komuna. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani është deklaruar për media pas takimit që ka patur me administratorin e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar, Samantha Power. Osmani ka falënderuar Power për mbështetjen e dhënë ndaj Kosovës duke treguar se ajo para 24 vitesh ishte raporteri në Kosovë. Ju keni qenë dhe mbeti një inimike të çmuar për ne. Këto takime bëhen të veçanta kur presim miq që në kanë lidhje të ngushtë me popullin ton. Dua të falenderoj për punën tënde të atëhershme dhe për punën e jashtëzakonshme që po bën tani, theksoi ajo. Osmani shtoi më tutje se për më shumë se 2 dekada USAID ka qëndruar krah për krah Kosovës, kanë mbështetur biznese drejtrites, si dhe kanë ndihmuar në përpjekjet tona për forcimin e demokracisë. E premtja e ka gjetur në Beograd të dërguarin e posaçëm të BE-s për dialogun Miroslav Lajçak pas takimit me presidentin serb Aleksandar Vučić. Ai vlerësoi raundin e 15 në mes Bislimi dhe Petković, të një rëndësie të veçantë. Por Vučić nuk është marrë shumë me temat e Lajçak, por me Kurtin, të cilin e ka akuzuar si nxitës i konflikteve të reja. Takimi 15 maj të mes kryenegociatorëve Bisnik Bislimi dhe Petar Petković në Bruksel po shihet si mundësi e mirë për hapat e ardhshëm lidhur me zbatimin e marrëveshjes. Ky është mesazhi që përcolli nga Beogradi emisari i posaçëm i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, pas takimit që pati me presidentin Aleksandar Vučić. Një incident me armë zjarri ka ndodhur në Veri ku dy persona kanë mbetur të plagosur. Zëdhënësi i policisë Kosovës për rajonin e Mitrovicës, Veton Elshani, konfirmoi se rasti ka ndodhur rreth orës 2. Dy personat janë plagosur në këmbë me armë zjarri dhe janë dërguar për trajnim në spital. Gjendja e tyre është jashtë rrezikut për jetën. Motivet e incidentit ne nuk dihen, por policia tashmë ka një të dyshuar lidhur me rastin dhe është në kërkim të tij. Ndryshe disa incidente janë raportuar edhe gjatë javës së kaluar në Veri, por që nuk ka pasur persona të lënduar. Shefja e deputetëve të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, ka folur lidhur me përjashtimin e deputetit Aki Abazi nga grupi parlamentar. Kusari Lila ka thënë se Abazi vetë ka deklaruar se i ka ndarë rrugët me kryeministrin Albin Kurti dhe se kjo është vetëm formalizuar me përjashtimin e tij. Në komunikimin që është bërë, vetëm është formalizuar diçka që Abazi e ka kryer vetë. Domethënë ai vetë është deklaruar që i ka ndarë rrugët me kryeministrin. Ne vetëm kemi kryer pjesën formale. Si grupe kemi vendosur dhe e kemi dorëzuar nuk u vend një letër. Ka deklaruar publikisht që i kemi ndarë rrugët me Kurtin dhe këtu është fundi i bashkëpunimit ton, ka thënë Kusari Lila. Sot mbushën 24 vjet nga dita e martirëve në Kurish, e njohur ndryshe si masakra e tmerrshme nga ushtria dhe policia serbe.
Mbi popullsinë e pafajshme shqiptare të asajane. Kryeministri Albin Kurti do të marrë pjesë në përvjetorin e 24 në fshatin Korisht të komunës së Prizrenit dhe në zbulimin e shtetores së Salif Shabanit, të memorialit të martirëve në Korisht. Ndryshe më 13 maj 1999 është kryer masakra e tmerrshme nga ushtria dhe policia serbe mbi popullatën e Ksejane dhe fshatrave përreth, duke i ndalur civilët e fshatrave Korisht, Budakov, Blac, Reshtan, Musht dhe Grejkoç, duke vrarë 77 prej tyre. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun me Serbinë Miroslav Lajça ka qëndruar të njëjtën në Kosovë, ku ka mbajtur takime që sipas tij ishin të dobishme për të si i dërguar për dialog. Lajça fillimisht u takua në orë të mëngjesit në Prishtinë me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe krye negociatorin në procesin e dialogut me Serbinë Besnik Bislimin. Pjesën tjetër të ditës ai e kaloi në Mitrovicën e Veriut, ku u takua me politikan serb si dhe me përfaqësues të shoqërisë civile dhe të mediumeve. Me Kurtin Lajça u ktha se zhvilloi diskutim të rëndësishëm për rrugën përpara në procesin e normalizimit pas takimit të 2 majit. Është e rëndësishme që e kuptojmë sharë sekuencën e hapave që do të ndërmerren, kështu që patëm një diskutim të rëndësishëm në të gjitha aspektet. Unë do të kem të njëjta diskutime nesër në Beograd, deklaroi Lajçak. Pas një muaj fushate për mbyllur një mbrëmje më parë, shtuna shënon heshtje zgjedhore për të gjitha palët politike, që garojnë këtë 14 maj në 61 bashki të vendit. Të dielën votuesit shqiptar do t'i drejtojnë kutive të votimit për të zgjedhur 61 kryetarë të rinj të bashkive, si edhe përfaqësuesit në këshillat bashkiak. Në 61 bashki të vendit do të jenë të hapur 5211 qendra votimi nga ora 7 deri në orën 20. Rreth 140 kandidatë të subjekteve politike synojnë të marrin drejtimin e bashkive të vendit, por do të jenë qytetarët ata që me votën e tyre do të zgjedhin përfaqësuesit të pushtetit vendor, si edhe këshilltarët për këshillat bashkiak. Këtë zgjedhje opozita pritet të kthehet në institucionet të pushtetit vendor pas 4 vjet mungesë për shkak të bojkotit në zgjedhjet e vitit 2019. Gjatë kësaj periudhe socialistët drejtuan gjithë bashkitë e vendit përveç Shkodrës. Pothuajse në të gjitha qendrat e votimit do të bëhet identifikimi elektronik i votuesve, ndërsa në vetëm 3 bashki të vendit Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka implementuar votim elektronik. Këtë zgjedhje në Kamës, Vorë dhe Elbasan do të votohet në mënyrë elektronike dhe rezultati në këto bashki do të pritet të dalë brenda 10 minutave. Përfundimi i reorganizimit të sektorit të ujësjellës kanalizimeve pritet të pasohet me një fluks aplikimesh për tarifat të rregulluara të energjisë elektrike. Kjo sipas entit rregullator të ujit që ka analizuar ecurin për ndryshimin e Kosovës për energji elektrike, pas rritjes së çmimeve me 70% vitin që shkoi. Ndërkohë që kjo situatë ka sjellë edhe rënje në një prej treguesve të performancës së këtyre shoqërive, që është mbulimi i Kosovës të operimit dhe mirëmbajtjes. Sipas rrugës shëritimi i energjisë në këtë nivel, që është një prej zërave më të rëndësishëm të Kosovës të aktivitetit UK, duhet të reflektohet në rritje të nivelit të tarifave për shërbimet të ofruara. Por koha e shkurtër në dispozicion dhe paqartësia në ecurinë e çmimeve në treg, akoma nuk ka bërë të mundur të përcaktohet përfundimisht në nivel qendror politika për çmimet e energjisë elektrike për sektorin e UK. Rrjedhimisht subvencionimi i shoqërive ka qenë i nevojshëm edhe për vitin 2022, vlerëson e RU, duke shtuar se për shkak të rritjes së çmimit të energjisë elektrike nga 11.5 lek në kilovat për orë në 18.8 lek në kilovat për orë, kostot e ujësjellëzve për energjinë elektrike u rritën me 38% apo 1.1 miliard lek më shumë. Reforma në ujësjellës nisi vitin që shkoi, ndërsa synon bashkimin e 58 ndërmarrje ekzistuese në 15 shoqëri rajonale. Aktualisht procesi nuk është përmbyllur tërësisht, pasi një sër bashkish nuk kanë realizuar ende bashkimin, teksa për finalizimin e procesit në vëritet vendimin nga Këshilli Bashkiak. Tirana dhe Shkodra janë dy prej tyre. Kryetari i Lidhjes Demokratike në Kosovë, Lumir Abdigjiku, ka pritur në takim Suzan Skuc, drejtoresh për Evropën Juglindore, Turqi dhe EFTA në kuadër të Ministrisë së Jashtme Gjermane dhe ambasadorin e Gjermanisë së Kosovës, Jon Rod. Në takim u diskutua për proceset aktuale politike në të cilat po kalon Kosova. Kryetari Abdigjiku u shpreh shqetësimin e LDK-s për marrëveshjen e arritur në orë në mes Kosovës dhe Serbisë, e cila është një marrëveshje bazike dhe jo finale, e që po ashtu nuk përmbaj njohjen nga Serbia, thuhet në komunikatën e LDK-s. Për më shumë, kryetari Abdigjiku shprehu mos pajtueshmërinë e plot me draft statutin e prezantuar nga ekipi menaxhues, i cili drafti parashënon një strukturë shtetërore brenda shtetit të Kosovës, një model i rrezikshëm për Kosovën. Tre punonjës të bashkisë Shkodër u arrestuan nga policia pasi u kapën duke shpërndar ushqime. Në pranga përfunduan drejtori i drejtorisë ekonomike dhe arsimore, tekniku i shërbimeve dhe specialisti i financave. Tre zyrtarët u ndaluan në unazën perëndimore të qytetit, teksa po lëviznin me një furgon, brenda të cilit u gjetën 50 qese me ushqime. Pakot me ushqime sipas policisë do t'u shpërndaheshin qytetarëve në këmbim të votave për kandidatin e koalicionit Bashkëfitojmë, Bart Spahia. Ndërkohë u shpall në kërkim drejtori i drejtorisë së ujësjellësit kanalizimeve të bashkisë pasi dyshohet se i kishte porositur ajo ushqimet që do t'u shpërndaheshin më pas votuesve.
Ata akuzohen për korrupsion aktiv në zgjedhje, kryer në bashkëpunim. Ambasadori SBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, e ka përmendur përsëri se asociacioni i komunave me shumicë serbe duhet formuar. Hovenier e ka thënë këtë në takimi që ka pasur me kryeministrin Kurti dhe administratorët e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar Samantha Power. Përsëritëm rëndësinë e veçantë të plotë që të gjithë të dhëna nga dialogu që kërkon atë për formimin asociacionit është definuar nga Hovenier. Të nxituar për të parë Kosovën teksa vazhdon luftën përpara në veprim kundër korrupsionit dhe sundimit të ligjit, ka shkruar Hovenier. Ndryshe administratori i Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar Samantha Power ka thënë se asociacioni duhet të përmbahet parimeve që kanë këshilltarët e Departamentit Amerikan të Shtetit, Derek Chollet dhe i dërguari për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Ish-ministri i Mbrojtjes së Republikës së Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqi, u ekzekutua në Tiranë më 21 shtator 1998. Në territorin e Shqipërisë u vran edhe Ilir Konushevci, i njohur si Mërgimi, dhe mjeku Azir Mala, të cilët u qelluan për vdekje në mëngjesin e hershëm të datës 9 maj 1998, derisa u thoni për në Bajramcur të Shqipërisë me një kamion të ngarkuar me armatim. Po ashtu në tokën shqiptare ishte vrarë edhe zëdhënësi i parë UÇK-s Ali Uka, i cili në vitin 1997 u gjeti masakruar në banesën e tij. Tani kur në gjykatën speciale po zhvillohet procesi gjyqësor ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit, të cilët speciale ndër tjera që i akuzon edhe për vrasjen e kundërshtarëve politik, po kërkohet nga gjykata speciale që hetimet e saj të shtrihen edhe në Shqipëri, pasi vrasja e Krasniqit, Konushevcit, Malës e Ukajt ka ndodhur në territorin e shtetit të Shqipërisë. Lëvizja vetëvendosje ka ndryshuar qëndrim në raport me Isa Mustafën. Në kohën kur ai ishte kryeministri i Kosovës, përfaqësuesit e lëvizjes vetëvendosje kishin drejtuar akuza të ashpra ndaj tij, duke i quajtur deri dhe argat të Serbisë dhe duke orkestruar sulme të ndryshme ndaj tij, të gjitha me pretendimin se Mustafa po dëmtonte Kosovën në procesin e dialogut me Serbinë. Por zyrtarët e partisë në pushtet tani kanë një tjetër mendim për kontributet e tij në dialogun e Brukselit. Kryetari i Kuvendit Glau Konjufca tani po jep dorën ish kryetarit të LDK-s, i cili ka arritur që nga BE-ja të nxjerrë letrën garantuese që asociacioni të mos ketë kompetenca ekzekutive. Lëvdatat e Konjufcës për Isa Mustafën kanë nxitur reagime të shumta në vend. Njohësit e rrethanave politike në Kosovë i kanë kujtuar Konjufcës akuzat që ai dhe LVV-ja kanë bërë më herët ndaj ish liderit të LDK-s. Letra e dikurshme i shefes së diplomacisë europiane Federica Mogherini jep të garancinë që asociacioni nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Pikërisht këtë letër tani po e përdor dhe kryeministri Albin Kurti në procesin e dialogut me Serbinë për të kundërshtuar asociacionin. Pas takimit të 2 majt në Bruxell, Kurti ka deklaruar se në procesin e hartimit të statutit duhet merret parasysh ajo letër. Ish shefja e diplomacisë në letrën e saj jep të garanci se asociacioni komunave me shumicë serbe do të ishte në harmoni me ligjet e Kosovës. Shefja USAID-it Samantha Power në një konferencë së përbashkët me kryeministrin Kurti ka dhënë mesazhet e administratës Biden për dialogun me Serbinë dhe marrëveshjen e fundit të arritur mes dy vendeve. Ajo tha se ka patur bisedime të gjëra dhe ka theksuar se është urgjente krijimi i asociacionit dhe zbatimi marrëveshjes. Power u shpreh se shpreson që Kosova dhe Serbia të përmbyllin dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Shefja USAID-it tha se mesazhet për kushtet amerikane të asociacionit janë dërguar përmes këshilltarit special Derek Chollet dhe dërguarit për Ballkanin Gabriel Escobar dhe deklaroi se pozicioni SBA-s ka qenë gjithmonë që procesi normalizimit të përfundoi me njohje reciproke. Të dhënat e një instituti të sigurisë në Kosovë tregojnë se Serbia është duke rihapur zyrat e Ministrisë së Punëve të Brendshme të saj në veri të Kosovës. Serbia i ka patur aktive strukturat e saj të sigurisë në Mitrovicën e Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić deri në vitin 2013. Pas marrëveshjes arritur në dialogun e Brukselit, ato u integruan në institucionet e Kosovës, kryesisht në policinë e Kosovës. Mirpo pothuajse të gjithë pjesëtarët e policisë së Kosovës nga komuniteti serb dhanë dorëheqje në fund të vitit kaluar, duke kundërshtuar vendimin e qeverisë Kosovës për riregjistrimin e targave që qarkullonin me targat lëshuara nga Serbia.